Shqiptarët janë në prag të zgjedhjes së presidentit të ri. Emri i presidentit mendoni që duhet ta zgjedhin populli apo politikanët? Populli. Presidentet e zgjedh, mirë është ta zgjedhë populli. Cili mendoni ju se duhet të jetë president? Keni ndonjë emër konkret? Po, çfarë thon këto? Këto i llojan. Presidenti, ne nuk kemi rubrik si jepet një show i madh presidentit, gabimisht, se ne nuk kemi rubrik presidenciale. Qytetarët. Keni ndonjë emër konkret? Jo. Ja. Fare. Politika e qytetarët, nuk zgjedh nga populli presidenti. Dhe i sot, nesë pasaj kur të ashu, se tim. Nuk është më mirë të azjedin qytetarë? Po, më mirë ndohë mund tjetë, po, dhe i sot, se ka ajo. Ju si qytetarë, keni ndonjë emër konkret, ose ndosha ndonjë profil, si me ndonjë tjetë president? Unë, them për i Lirmetën, tjetë president prapë. Tjetë prapë i Lirmetën? Po, shumë i mirë, shumë që ka. Unë mendoj që më mirë është të azjedin qytetarët, sepse ato e dinë më mirë se kush i përfaqëson më mirë ata. Dhe kur zgjedhin qytetarët, gjithmonë zgjedhja rezulton e saktë. Kurse politikanët anën gjithë se cili nga krahu i tyre, sa do që themi do të mbaj pozita, t'ja lëmë opozitës, po gjithë se cili kra me ndonë që t'a zjedhi që të mbështesi palën që e propozan. Kurse duke ja lënë qytetarëve dhe një president për gjithë shqiptarët, jo vetëm për shqiptarët e Shqipërisë, por edhe për kudo ku janë shqiptarët, i mbron më së miri ata dhe i përfaqëson denjësisht. Po data 16 është vendosur që në parlament të votohet raundi i parë për presidentin, mirë pa nuk ka asnjë emër konkret. Ju si qytetar, keni ndonjë propozim ose cili mendoni se mund të ishte i denjë në këtë pikë, ndonjë njerëz politik apo ndonjë person jashtë politikës? Unë nëse do t'i përmbahesha politikës, mendoj politikës që ka pas një shkuar politike dhe që ka një staturë të mirë, është Fatosnana. Zgjedhja më të mosdoshme që mund bëhet është zgjedhja nga populli. Po për fat keq, këto populli i thonë sovran dhe emrin sovran e ngatrojnë me mbretin. Populli këtu nuk është mbret. Është shndruar në një pronë të qeveritarëve dhe të burgjezisë. Populli. Keni ndonjë emër konkret? Pandeliu. Pandeli Majko. Si qytetarun kam mendimin që presidenti nuk do të përkasë asnjë spektri politik, por të jetë gjithë përfshirë dhe ta menojë ta propozojë popullit, ai është presidenti më i mirë.